Në fshatin Jorgucat të Gjirokastrës u përha panik mbrëmjen e së premtes pas thyrjes së dyerve të kishës dhe katër shtëpive të mbyllura pronarët e të cilëve minoritar tashmë jetojnë në Greqi. Shtëpiti përkasin shtetasve me inicialin AH 44 vjeç, FQ 53 vjeç, GP 52 vjeç dhe PM 53 vjeç. Zëdhënësi i policisë së shtetit Genti Mullaj pas hetimeve që u kryen sot deklaroi se në asnjë banesë dhe as në kish nuk është vjedhur gjë. Kjo dëshmi ju është marrë në deklarim personave që kanë në administrim banesat. Hapja e tyre është bërë me të njëjtin mekanizëm. Ndaj dhe policia po kryen veprimet për dhunim banesash dhe jo për vjedhje. Pista e dyta e hetimit është se dyshohet që shtëpit të jenë hapur qëllimisht për të përhapur panik. Ndërsa pista e tretë është se ato mund të jenë hapur nga klandestinët e palishëm që vijnë nga vendet e treta, të cilët kanë dashur të strehohen pasi mbrëmja e së premtes ka qenë me shi. Gjithsesi, hetimet vazhdojnë për zbulimin e autorëve.